Kam pa ju në që mërë me këta, se kam pa në këta. Lisa, jepë shtëpinë në gjdo kush tek personi i parë që do të rëkasë në derë. Rosela, dikush të ka blokuar rrugën, gjeje. Ha, mar, ha, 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 urdhra. Uaaaaa! Rosela, si e hirë, mi broma, hajte hirë, urdhra. Mi broma, ma, Rosela, që një sekundë se dikush më ka blokuar rrugën. Kush të ka blokuar rrugën të shumirë që të ka blokuar rrugën, si? Një nga këto quna të më duket. Ku në jam quni vetëm këtu? Hajde ta që prapa me e, shumë mirë. Tani po sa e mirë që keke me nga afer, moj sa e mirë, moj. A, mama, ta që zemë skuqe. Tani këti të këpallat jeton? Po, me nga tret. Po, si ka mundësi që s'kam para s'njerë. Po, pra si mi para s'njerë, ha. Digjo, më digjo pak me vëmëndje. Të pëlqen kjo shpia? Më pëlqen? Mund të jetë e jotja. Qa rëmuja më shikok Ajo është shoqarma, motra më saktë Ermanit. Motra, e ngordërë. Shikoj pak të tavolinën, shive të pak të... E bukur këtë tavolina? E kemi përja shtetë. Jo, kjo është shumë e bukur. Banjo tani, po të lutëm mësë prekë gjë me dorë, ndërkohë që... Po të lutëm shumë tani! U me muri vola, mësë prekë gjë me dorë. Banjo në kemi me hidromasaj, është shumë e bukur. Po nuk ka marrë më shoqe për shpime që ra, nuk ka marrë. Po për atë makinën pra që më ka blokuar rrugën. Po s'ka rëndësi shumë mirë që ta ka blokuar rrugën. Shiko tani, televizorin e kemi t'jashtëm, nuk është i Shqipëris. Tani ndoshta këtu duket pak rëmuj, dhe shiko të të ndimoj unë si fillim. Se këtu ka dhe shumë gjërat pa nevojshme. Unë nuk doja të ta thoja që... Po që janë dhe, kush janë të? Nuk doja të ta thoja, po këtu kam pasjetuar tre dera, dhe që të ndihesh ti më mirë, ti heqësh këto se nuk duen, që do? Prit, a, edhe kjo. A, që të ndihesh më komode si në shpinë tënde. Tani, po shiko se kam nëzitime, e kam shumë nëzitime. Edhe unë nëzitime kam shumë, jemi të tuja njësoj. Shiko tani, këtu dritat nuk do të besosh, po këtu dritat janë si në kohën e gjagjit, vetëm 6 lek. Ha? 6 lek. 6 lek, po? Tani, keni një pytje që ta marrësh? Më falë, po qeraja, sa është këtu? Qeraja... 500. Si 500, unë 300 e kam atje, si 500? 500 shqiptare, jo euro. 500.000 lek, po prapë? Jo, më jo, 500! 5.000 lek? Po jo, më i monev, 500 lek shë monev. 500 lek? 500 lek në muaj, po. Unë e morave, po unë shëshë që në anoha. Jo, po ka një problem, ka një problem. Që unë e dua para dhënje vitin e parë. Ndo shë ati si ke dhe po si patë. Po si kam... Një 6.000 lek shë po e ke? Ja. O, po s'kam të hula unë. Po, maja me të marrë shëtë gjeqin t'i keke si plumë. Ua, roshtë. A, shiko, edhe një gjëtë fundit. Shiko, jo se mua me ju shumë në punë, po përpi që mos fuzë shumë quna, vetëm 4-5 me njëherë. Maski maja knatë punë, se në shkodronë. Piro pashën. Rosela, kjo është tupia shëjotja, broje me gjdo kusht. Për zotin u bana me shpit, një atë lundër zë njëherë, mazës mund t'a shaft me sytë balit. Po këto marë, qa janë këto marë. O, tje makë. Uff, o. Kena ju ke kom shia, o. Na falë, se i kena rapa dashi, i kena ka besi. Na falë, e zotim, se të fjem tjetëri. Na falë, na falë. Po si hiet në shpit ujma, kusht kam su t'u me hi në shpit ujma. Na falë, na falë. Teta, na falë. Na falë. Qar tetet marë, teta, thët. Falë më lashtia, jo në tonë, që është bëshë. O, teta, si e? Teta? Teta, më zë mba me tonë. Kush e ti? Që fëmë? Më falë, kush e ti? Që do një këto? Ka ndodhë një këtë... Ashtë e dyta erë që i vini këto, e që keni? Më falë. Se keni halën? Më falë, se Juli, që i ka nga Shkodra. Për kësi qikë? Përkëthe! He! He, ojsh! Ojsh, po që urdo, që dan? Që du? Që do një këtu më jam shpiteme? Qa thot? Jeshtu prezentum për momen. A, shumë. O, ti ta borësha, kja shpia jonë, kena i vit këtu. Ka erde, ka s'ka urdo. Po, pse përdet? Kush po përdet, baj? Ti pa përdet! Djemri, ti që jemri se jam kurios. Po, ti skutojmë. Një gjëti, o ti nga që ja, ka më cime në hikë për shpje se këtë do në me jetu të... Shqipa ti nga që e erë, me ilonja ata këpuse, me ilonja ty të dera e erë.
Naçe, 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 shpini du... Ti ke ardhur për amena dhe ligjin? Po normal sa shpia jeme! Ligjat ja ka mundësi pas e ma qu zoni katunare dreshit? Katunare unë 500 vjetë shkodur, marrë! Katunare unë! Ti 500 vjetë shkodur? Ti ke ardhur të shndiron? Po gjyshje ka 600 vjetë shkodur, po i herë shkodur! 600 vjetë gjysh? A ka mundësi... Mbal pas, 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 mbal Po e keni gje, po e keni gje, po e keni gje, keni marrë me gjera dhe këta? Je sinjorinë, je sinjorinë! Që ka pas faqadoren ti mu? Pas faqadoren ti mu? Që ka pas faqadoren ti mu? Pas faqadoren ti policinë tu? Pas faqadoren ti Po kush po e shi... Mas mbal me pojtës! Me dhe gojen! Po ti ti bërë, mi ki bërë njerëma të kaqurel! 600 vjetë! Mi ki bërë njerëma të kaqurel, maj! Qfar kaqurel, me kanë kaqurel, kështë e kanë Sabjani të iknu aty? O qa thot më burë, qa thot më burë? Êshtë të tim, që nuk e më vetë. Êshtë tim që e jam. Ermali, më falj, më falj, më falj. Tiru ti pesh! Fala paq! Ermali, është mund... Je sinjorine! E më mozë! Je sinjorine! Pas ma qatë kishtin ti mu, e? E kjo më fjeti italisht më burë, që e thot e italisht? Policin, që e këtush? Që e cilë? Më nësë më prek. Bokër! Qaj bëgër marë skinny pets, me që sa përgër shtu i fire për bëgër. Ja, kuptove ka bim. Bokër! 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 Ja se je sigurina, se kisha ditë që të bëgjë. Që në ka, që vetar shpitone me të bëgjë një gjithë, ka holly mama. Kush me bëgjë një gjithë, pare kërë e qindë jetë uvej. Qfar e qindë jetë uvej, ke jetë uvej, ke jam den baba den tiranun. Kush e ka pull t'i lektim, Allah, me rëfike. Po që e thimë, burë, se jam kurios. Ej, ju lutë, bëllin i krasun se unë jam më i malë. Zonja po zonjush? Zonjush. Zonjush. Se ti mduke të kërë ma normal. Sinjëri! Po bolë mërë zotë, bolë mërë zotë. Ja pa ma së mbalë me cënë! Që të cënë? Dali pa kësë... Haj. Po. Unë nuk jam nga Shkodra, po po përpi që më flasë me ty. Një gjëtë eshi, si e ke halë ti? Falë, kjo shpia është e jonë, jetojmë ne këtu, e kuptën? Që jetë o thonë arte? Që? Po ti dike shkuj braci, më gjenë s'fete! Më fal, ka një keq kuptim. Kjo është shtëpia jonë, është apartamenti 2XL, më kupton? O ti uja zati to. Uja. Te kam një orë do ta thon. Po ju jeni ata tiem te 2XL. Po. Pa flitni më vonë ju kaminat. Fal. Unë s'e shap korr. Po si e ke marr këtë shtëpi ti, më kush ta tha këtë shtëpi ti? Lisa më madh shtëpin. Lisa. Po ti unë se ku ja kjo shtëpi? Lisa. Një sekond. Bokër! Arrim të çon bukur më apo? Të çon bukur më. Tashti. Tashti. Bokër! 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 Skili pet. Bokër, thot. Ke bë vokalita? Mfal, mfal. Ua! Më çoj e marr. Çoj në ulë, çop çokokë, nuk kam mirë. Mos ke parë gjë një kështu si. Qake ma, qake, si e ke halën ti tjetëre? Një këshu si! Qa është kjo, ko e mërë kjo? Një këti lundërz! Lundërz e në kam hedhë për të zëtë rëzikon! Ha ke hedhë lundërz! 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 Kilipensin prej aty, shika. Shike për lundër! Që sot e tu t'je ligjin e me unë! Kone futur lundër, zërë, kone futur! Rosela, tani ke orarin e gjumit. Shika, një sekundirë, ta sqarojmë këtë mohabet. Që sot e tu t'je, regullat i ve unë këtë në shpi. Se ku shqiti? Kjo është teritori uj, kjo është i jemi. Guzoni e mprek një mu. Vrasë se lundër, zë! E kështë arritur vetë! Bokor! Tashti nuk kemi që bëjmë lisa ta paska dhonë shpinë me qëra, po kjo shpinë e zhejona. Tashti për sonde do sistemoni. Jo marë për sonde, e kam pagu unë për i vit. Për i vit? E kam pagu unë për i vit? Sa leke ke pagu? 6.000 leke kam pagu. 6.000 leke? Ha. Bokër! Tashti, falë, si do ta zhjidhin këtë punë? Të lutëm. Ju do flenja ty, unë do flenjë këtu, pa, si mas regullave të mija. Morët vesht? Morë, a thuj! Pas të i hapë sytë e shu se në fute knarët. A ta zemë makinën? Na, merë një këta.
E për dhe një batanie tjetër që të flejmë të ndarë. Prit, prit! Bakar! Bakar! Ti gjatë ti signorina! Ne jep edhe batanie me fjetë ndomë! Nati, batania! Te nuk e duëm njeni tjetrin! Ej, sa e gërqe ka kjo, mala? Bizhama, te nuk... Pa këtu s'pas ka marrë batanie tjera! Pas kena pas nevoj për një femër këtu, quna! Ti gjatë! Ej, a flim për sërë shikë të batë... Masë ti gjatë ti signorina! A banë zhurëm natën tje se e kena problem! Ligja! Ligja ti, mas më shifi qek, lajk, lajk teritorit tem! Pak tem qo se bën zhurm, mas ne i kala, ne i maj këtu të teritorijat! Qa, bën zhurma? Bën mën? O gen, shtë përneve më. Ha? Piro, që nuk flek shuti? Si të flemë. Ej, po shoqe, po është ora 7 i gjysë, ta kishin pari neshëm. Më dhe gojen ti se pa përfundan jashtë! Genti, ruaj e gjumin e Roselës si gjumin e mbretit. Mas ban zhurm ti marë. Pa, shumë, në këtë qitë. O, Erman, mbuloj ose doftohesh. Ermal dhe Jul, Rosela duhet të dalë jashtë. Një sekundë, Ermal, naftofe vizet e? A ma që do përëmi nëna! Shht! Qo, qo, oj! Po flemë, o burë! Sot të jema! Shht! Shht, Marjohanej! Shht, se po flemë, bre të resha! A jo thash se bërë shumë! Për ty si të bajt jam të rujtë, mama. Po që i të rujtë, ma e ua, du të shmen? Nani, nani, gush pëllumi, nani, nani, gush pëllumi, nani, nani, gush pëllumi, nani, gush pëllumi. Qa, Markus, Nani, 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 gush pëllumi. More! Ju a jeni në shpia sët, ju mas je keni halin! Qa pa duhet tyve, a ka mësime fjetë aty? Mas më shifti ti mas palit! Hajtë dhe, a ka mësime fjetë aty? Shika... Me shpene... Shika se për... Dër, dër! Dër, dër! O, kur! Qa më falë me për, për që e ti këto? A ka mësime se bëndë i vune regullë, a da me fjetë, desh me fjetë, që e të bëmaj? Pa të rahi! Pa më rahi! O! Ej, një gjatë, se e sinjorin, e? Je sinjorin, e? Ka mrote, e? Ma ti qaj thumi, qaj thumi? Ule gishti, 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 si ta të zjerim nga shpia ne këtë, si ta të zjerim nga shpia këtë. Si i themun. Ermal. E, s'ka gjitë me këtë, Ermal. Qa keti, qa dan prap bokëra? Se pa nej me lukë. Do të them diçka ke vishi. Po pse qesh? Kupton ti çu ka flasur? Çu? Do të të them diçka ke vishi. Nuk ni, nuk ni. Çfarë thot mamë? Ha? Nuk dëgjoj. Ai është çu. Po pse nuk thot nuk dëgjoj? Po thot nuk ni. Nuk dëgjoj. Hm. Ha? Ha? Po. Kështu që i ka puna? Po. Po, po, po. Pa iki, pra. Bye, bye. Qa i themo, ma? He? Qa i themo, bur? I thash... Bakër! Bakër! Zora dhe Zofrin, Rosela Gjulbego, një duar të kujtë të sport. Falemdir! Rosela! Falemdir, turi! Juli shko mere vrap Roselën! Hajde, një duar të rëpite për Rosela Gjimbegur! Bravo, Rosela! Shkodranën simpatike! Bakar! Ta përcjerë Roselën? Jo, dhe është dakshuri për të... Miropafshin! Miropafshin! Gëzuar dhe vitin e rinë ndërko! Gjithashtu!